Këto pamje janë të rralla gjatë dimrit në Shqipëri, aq më shumë bëhen të tilla në pranver, por Darda në Korçë ofron edhe këtë mundësi. Ja kishti. 35 skiator nga Franca, Maqedonia, Kosova e Shqipëria kanë garuar në pistën e skive të fshatit turistik. Gara ndërkombëtare është bërë në bashkëpunim me një prej shkollave franceze të skive. Temperaturat kanë qenë të përshtatshme dhe ne arritëm të realizojmë një garë një ndër të tillë. Shpresojmë që të kemi dhe aktivitete të tjera ndërkombëtare, duke pasur dhe mbështetje nga ana e shtetit dhe federatës. Aktiviteti ka pasur dy gara, atë të rëshqitjes së madhe dhe asaj speciale, ku shfaqur rivalitet kryesisht me skiatorëve shqiptar dhe atyre kosovar. Po është një garë e cila në kushte normale do të duhej të ishte paksa më mirë përgatitur, mirë po prap potencoj për shkak të rëndësisë garave që kemi pas nivelin evropian dhe garat e fisit, është një garë shumë e mirë për mbajtjen e fëmijëve në kondicionin në kushte specifike të borës. Po kjo ma ves shanse i takon me shenë borë në pranvert është. Në përfundim të aktivitetit, nga organizatorët u dhanë 3 çmime të para për djemë dhe vajza si pas grupë moshave.